Ashtu si që janë edhe sot, deri më sot është parë, është studiuar zona rrëshqitjes, akoma pritet një vlerësim përfundimtar për masën e tij, gjë që do të përcaktojë më pas edhe mënyrën e ndërhyrjes për ta përballuar atë dhe për të dhënë të gjithë garancitë e nevojshme që rrëshqitja nuk do të vazhdojë dhe të kompromentojë edhe veprën e rëndësishme që është ky segment rrugor në autostradën Tiranë-Elbasan. Me gjithë kolegët këtu kemi marrë vendimin që sot mbasdite të hapet trafiku në mënyrë të kontrolluar, që do të thotë që do të supervizohet nëpërmjet drejtuesve përkatës të trafikut. Por sigurisht kjo, si që thash, do tjetë e kontroluar duke vendosur herë njërin krah, herë krahun tjetër të qarkullimit.